Të gjithat atë cilët kanë dërtuar paleje në zonat informale do të përfitojnë nga procesi i legalizimit, edhe nëse kanë bërë një deklarim për një pronë dhe kanë devijuar nga vetë deklarimi që kanë bërë para disa vitesh. Kjo lehtësi do të vijë për ata të cilët kanë nevojë për atë shtëpi dhe jo bizneset, apo për ata që kanë nevojë për një shtëpi të dytë. Sipas kryeministit Rama, kjo lehtësi do të bëhet pasi nuk është faje qytetarit që shteti vite me radhë i ka mbajtur peng pronën dhe nuk i ka dhënë një zgjidhje. Kush ka bërë vetë deklarimin dhe në vijim ka shtuar diçka në mënyrë anësore apo një kat më shumë, do të mirë kuptohet për arsyen e thjesht se nuk ka qenë përgjegjësia e atyre që janë vetë deklaruar që nuk e kanë marrë legalizimin, por që janë mbajtur peng për vite e vite me radhë. Por edhe në rastet kur bashkitë e komunat kanë miratuar një plan urbanistik ku parashikohet të ndërtohet pallate, aty ku ka shtëpi që janë në proces legalizimi dhe mbien ndesh me planin, kryeministri premtoi se të gjithë do të marrin certifikatën e pronësisë. Le t'i mbajnë planet e tyre rregulluese e t'i përdorin për ndonjë gjë tjetër. Po jo për të ndërtuar mbi shpatullat tuaja, përveçse bazuar mbi vullnetin tuaj, kur t'jeni pronar të shtëpive dhe kur të doni bashkërisht gjithë po tjetë planit, ndërtoni, po jo për para. Kryeministri tha se ky proces do tjetë fundi ndërtimeve paleje në Shqipëri. Tull më paleje nuk ka. Kush vendos tull paleje mbas këti procesi, letë shkojmë burgë.